Ajo që kam thënë është edhe një nga ato që i kam paraprirë edhe më herët, do të thotë që nëse ky proces i dialogimit rezulton në pranimin e asociacionit, e që është pika 10, ajo që duhet thënë qartë, është pika 10 ajo e cila e obligon anën e Kosovës që të zbatoj të gjitha marrëveshjet e arritura në dialog, të cilat mbeten në fuqi dhe detyruese. Sigurisht që unë nuk jam pjesë e zbatimit të kësaj marrëveshje dhe nuk jam pjesë e një legjislacioni i cili do të ratifikojë një marrëveshje të tillë, sepse keni parasysh që në fund të fundit marrëveshjen ndërkombëtare do të ratifikuar në Parlamentin e Kosovës. Kur them nuk jam pjesë e legjislacionit, kjo nuk do të thotë që unë nuk do të jem deputet, por asesi nuk do të votoj një marrëveshje që ka asociacionin të çfarë do llojshëm. Për brenda, unë nuk jam besnik Bislimi për të thënë që nuk jam pjesë e dialogut nëse bëhet asociacioni me kompetenca ekzekutive apo jo ekzekutive, dikush tjetër do të vije le ta bëj. Unë e kam thënë qartë, po e them prapë, do ta them prapë. Nuk e ngris dorën si deputet i Republikës Kosovës për çfarë do marrëveshje që ka asociacion brenda.